группы целые. А? Eva, përshëndetje. Ne nuk kemi kaluar akoma këtë valën e zgjedhjeve. Ne vazhdojmë flasim për zgjedhje, po duam të dim nga ti njerë. Je lidhur me politikën? Jo. Jo? Apo, jo. Par? E lidhur me politikën? Unë nuk është se kam bërë një angazhim politik. Në themë, e ndjek politikën në përgjithësi? Një rezik e ndjek që po më afrohet. Nuk ka bërë angazhim. Jo, jo, ti vazhdo. Ke jetë, ke vështirësi? Të tipit kur të ofrohen dy projekte për shumë. E kam shumë vështirë në fakt, me thënë të vërtetën, po bëj jam tip listash, tip planesh. Nuk e tipi që vendos me intuit. Mirë të gjitha, të mira dhe të këshia. Po mirë të bëj një pyetje unë tani, do më thënë. Sikur të të thonin, zgjidh midis Donaldit dhe Romeos, këdo zgjidhje, një zgjidhje. Një zgjidhje. Kjo është zgjidhje shumë e vështirë. Unë nuk e kuptoj se si ja kanë dalë partneret që keni për krah. Unë jam i bizë, si kjo partnere. Që këtë partnere, që është këtë fjallë? Që është këtë fjallor? Mirë, në një kuriozitet tjetër, keni quna për Evën? Kuriozitet tjetër, po. Kuriozitet tjetër për ty kam. A je kurioze? Jam kurioze. Je kurioze? Jam. Ha, sa mirë, për që njerëzit kuriozor. Kuriozor. Po mirë, shumë mirë. Unë them të ndjekim pak skeqin që kemi përgatitur së bashku, dhe më pas të këthemi në studio... Me... Bermuda! Eva, një laj pak roba të lutem. Mbyllisit. Mbyllisit? Do të të japim. Okej. Surpriz! Nuk majt, jo, nuk majt. Bolla, shumë e mirë. Unë hau linë toke. Ja, molla të bën të zgjuar. Të zgjuar, ora. Një gjinkale zgjuar dikur ka thëmë. Më miri zgjuar se sa një qiklik. Molla të bën të pasur. Qabet, në zemra kemi ka qëtë ose 8 me 9.
E pra, ta jemi ne. Dua të di e përgatitur për këtë intervistën tani, e di që do të vënë pak në siklet qunat, se sa do e mirë të mundohem të tregojmë, nuk më lëmë qunat që t'jem dhe ka qaj mirë këto. Tu që ka tamam të rekën që i Bermudës, shu që busula e ani e stime, po bëhet gati të qakordohet. Atëherë. Eva. Këtej. Pyetjet e mia janë të bazuara mbi Wikipedia-n, atë çfarë gjetëm për ty. Është e vërtet që ke lindur në 25 maj 1995? Është e vërtet. Vërtet? Wikipedia që nga... Nuk ka shaj sekret. E kam ditë lindje në bukur, 25 i 5 në 95. Ok. Kur ke puthur për herë të parë? Këtu filloke direkt të këshu me pytje... Jo, kjo është me buta, imagino, kjo është me buta. Kjo është me buta? Kjo është me leta. Kur ke puthur? Jo, jo, të lutem, të lutem. Një duart rokitje ta... Ta ndaloj kjo duart rokitje që të largohet. E, pa, ka studio. Nuk po më kujtohet mosha, por di klasën. Po ditë? Kam qenë, duhet kem qenë në klasë të 8. Klasë të 8. Edhe... Wow, ishi në klasë të 8? Pa. Shuk e qenë dhe në klasë të 8? Pa, pa ka shumë. Sa mirë, po mirë, kur puthe për herë të parë, e dje që do beshe kjo që jesë sot? Do me thënë, a e meriton të a i tipi këtë puthjen tënde e të parë? Po. Që një mirë ishte. A, për të qënë shumë. Të ndrojmë natyrën e pytjeve. Vitet e para ti e ke prezentuar emisionin e Championsit bashkë me Andi Nuraj. Pse ngele vetëm pastaj? Ngele vetëm, u divorcuam. A i shkoj me një emision tjetër, unë vazhdova në Champions League. Dhe shkoj mirë vetëm? Mendoj që të jesh, janë dy natyra emisionisht të ndryshme. Për natyren e emisionit të Champions League-ës, më ndojnë do shtash më mirë t'jesh vetëm. Vetëm, oke. Oke. Atërë si pas Wikipedia-s. A është e vërtet që jenë besa e pandi Startup Bërdës? është e vërtet. Dhe për të gjithë publikun, a ishte një ingjinier hidroteknik, një prej themeluzve të Universitetit Tiranë. Dhe pyetja ime është, qëfar ke trashguar për ti? Gjyshi Bandi ka qenë një person i mrekullueshëm, më ka lënë shumë porosi në jetë, jashtë zakonisht shumë gjëra, shumë të vyera dhe shumë të rëndësishme, të cilat unë i kujtoj gjithmonë. Ai praktikisht ka hedhur firmën në pothuajse në të gjithë elektrifikimin e Shqipërisë, në të gjithë hidrocentralet që janë bërë në Shqipëri, kështu që unë mund të them me plot gojë që pavarësisht se në një fushë tjetër kam shumë këpucë të mëdha për të mbushur dhe çdo arritje e imja, pavarësisht se njerëzit mund ta lavdrojnë shumë, unë mendoj që kam akoma një goal shumë të madh, një qëllim shumë të madh për të arritur, për të barazuar deri diku të gjithë punën që ka bërë jo vetëm gjyshi im që ka qenë një person jashtëzakonshëm, po edhe një pjesë e madhe e familjarëve të mi. Eva, pyetja ime është pak më delikate. Do me thënë, qëfar mendimi ke ti për taksat që janë vendosur në kufi, sepse mua më do të shpesh të shkoj në Kosovë, sepse hato dargat e mija, do me thënë, a jetë dakord ti, do me thënë, për këtot taksa pagues. A është që, do me dhe pyetja ime është këshu, a do beshe nuse në Shkodër? Okej, mirë që kishin lidhje këto me njëra tjetërën. Do beshe nuse në Shkodër? Po, pse jo? Se jo? Se jo. Do beshe, he? Ta ka qefë. Ta ka qefë. Dhe që ta sqarojmë një herë e mirë, ti refuzon shpesherë që të flasësh për këtë temë, po është e njëta pyetje që të bëhet gjithmonë. Këtu të ne do e thuash pa tjetër, se nuk të le një Po da një, unë këtu jam shpinë time. Duaj, duaj, shpinë, ta marrë vesh familja. Ta marrë vesh familja.
Jam përpjekur ta evitoj këtë pyetje sepse është bërë boz në çdo emision të mundshëm. Po, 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 sepse nuk e marrin vesh, je apo nuk je, na e thua, po, dëgjoj. Po ti thuaj po se unë më përpara tregosha shumë e lirshme në për intervista dhe ndoshta tani jam duke larë haqet e atyre të fol alsaj të folurit padogan që flisja ndoshta në intervistat e mia të para. Tani që jam pjekur edhe pak më shumë, përpiqem që ta ngrej edhe më tepër sigurisht pozitivisht figurën time publike. Kështu që po, kjo është një pjesë e parëndësishme me jo, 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 sigurisht që është e parëndësishme. Po, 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 jo, se e dim. Do të thënë, e dim që është e parëndësishme. Po, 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 jo. Me që pastaj. Po, po, jo. Pastaj? Unë do e marrë vesh. You got it, girl! Kurse unë të janë në e futi. Oke, shumë mirë. Atëherë, si pas Wikipedias, ti je një aktiviste dhe mbrojtëse të drejtave të kafshëve. Sa më pëlqen kur e nisë kështu si pas Wikipedias. Po, bra? Një pyetje kam unë, domethënë, me që je aktiviste. Pse qend i marrin nerv byçës së njëri tjetrit? Kjo është, me qenë se kishte tamam lidhje me të qenurit aktiviste për drejtat e kafshës, është thjesht një mënyrë takimi që bëjnë ato, siç japim neve dorën. Ata japin. Ata bëjnë kanë atë veprimin e veçantë. Ata takimin, lezetën. Eva, nëse do të bëje një renditje të vajzave më të bukura shqiptare, pas kujt do e rendisje veten? Tani, këto renditjet, aq më tepër për bukurinë, pas kujt, vetëm kajs, po them gjithë listën. Pas Bora Zemanit. Wow! Jo, po prit se ka një problem. O që ngemi por shumë të dyja pastaj. Si? Po se rendit vetën ndër të parat. Po mirë, aty nga fundi mirë, s'ka problem. Por shumë të dyja, po pse? Pyetja ime është, a je para dhe vetëm ja 21 vjeçare që ke dalë në kopertinën e revistës Living? Ma thuaj të vërtetën. E para, po, e se me siguri, nuk e di nëse ka dalë ndonjë 21 vjeçare tjetër. Do të thotë nuk i shikon shpesh këto gjëra? Po, tani nuk mund të them, po që e di që kur nisa aventurën time në Champions League dhe isha gjithashtu në kopertinën e revistës Living, e cila është një revistë mos them më prestigjioze në treg, se do duket sikur bëj lavde, po padyshim u them që është më prestigjioze në treg sepse për shkak të brendizë gjithçka tjetër, e di që kam qenë e para dhe më ka bërë shumë përshtypje edhe kur ma kanë thënë të tjerët sepse ishte një vlerësim jashtëzakonisht shumë i madh, duke patur parasysh se kjo revistë është më tepër për një gruposh ndoshta pak më të madhe që ndoshta figura ime ende e re nuk mund të ishte interesuar, por më kanë thënë që ka patur mjaft shitje dhe më shbër vërtet shumë qefi për këtë. Atëherë, në qoftë të se, fantazo imagino, do të kiste plazh në Laç. Okej? Okay? Qoftë se ti do shkoje në atë plazh. Çfarë rroba banjo do vishje? A. E pas ke dhe opcionet. Sigurisht. A. Braziliane. B. Brek marinari. Apo C. Kofshore. Kofshore. Brek marinari, pra. Brek marinari. Më bet shumë qefi. Dhe unë ato të zgjidhja. Edhe ti ato të zgjidhja? Dhe unë ato të zgjidhja. Qekemi me një mundje. Eva, ke patur disa debate me disa prej femrave të showbizit, me Rike Rocin, me Ilda Belerin, me Luana Vjollcën. Ke gjithmonë një kritik për dikë? Nuk mund toja që kanë qenë debate. Kritika do toja që kanë qenë thjesht pyetje specifike, më sakt nga gazetarë të ndryshëm, edhe unë kam këtë veti që përgjigjem ndoshta pak shumë sinqerisht. Po nuk mendon se ky sinqeriteti të dëmton për shembull, se jemi mësuar që të flasim pak me filtra në televizion, nuk i shajmë dot kaq kollaj të tjerët. Nuk kanë qenë as pak sharje, nuk kanë qenë as pak fyerje, por nëse mua më pyesin për Donaldin, përgjigjem për Donaldin, nëse më pyesin për Romeo, përgjigjem për Romeo, nëse më përgjigjem për Borën, pyesin për Borën, sigurisht përgjigjem për Borën. Favoritet do kisha për ne, për shembull, na bëj një vretje. Që bëj një vretje? Jo, jeni shumë të mirë për momentin. E thëmë kjo nga Eva Mulati që nuk e ka parë problem të bëj vretje, ha? E prisë. Po keq. Eva, unë lexova pak për Miss Universe Albania. Dhe atje shkruhej. Spektakli zgjati për 4 muaj duke kulmuar më pas në natën gala në studion e Tring Digital, ku Murati Troçi vëmendjen e produksionit Tring me të cilin ajo do të bashkëpunonte në të ardhmen.
kush ishte në krye të produksionit? Dëgjoj, gjëja e mirë kur ti bashkëpunon me të tilla familje të mëdha, siç janë Drink dhe Vision Plus, është që të gjithë kanë mundësi, të të shohin. Kështu që me sa duket ishte një augur i mirë ai emision që më bëri më pas të vazhdoja në një emision tjetër që ishte Vision. Shumë. Falem dhe pyetja tjetër. Po duket se unë duhet i them përgjigjet shumë të shkurtra. Jo, mua më pëlqen, Eva, të pëlqen të japësh apo të marrësh? Po me të pritur, jep, do me thëmë? Se është pyetje gjitha. Më pëlqen të jap dhe të marr. Padyshim që njeriu jep ka lumturi edhe kur jep të tjerëve, edhe kur isha ata të lumtur, edhe padyshim edhe kur marr, kur kam nevojë për diçka, po pse jo? Po, shumë interesante. Po, është, jo, unë mendoj, njerëzit nuk besojnë tek kjo lumturia që ti ndjen kur i jep tjetrit, kur e bën atë të ndihesh mirë, por është një gjë shumë e mirë edhe ju këshilloj ta provoni që po, shumë mirë. Jepni, bëjeni të lumtur që gjithë, qoftë me një buzëqeshje, qoftë me dashuri, qoftë me gjëra materiale. Dhe unë kështu jam, kështu njeriu jam. Okay, Eva, ke prezantuar disa formate të ndryshme, je marrë me art, me kulturë, ke prezantuar spektakle bukurie, je marrë me filma dhe të shohim pastaj në sport, rehatohesh në sport, je stabilizuar tani, je vetëm aty. Pse? Mendon se karriera si gazetare sportive është më e thjeshtë në këto fushat e tjera, ka më pak gazetare sportive? As pak nuk do thoja që është më e thjeshtë. Për arsyen e vetme që në gazetarinë sportive ti ke një presion të vazhdueshëm, do thoja unë si nga ana e vendit ku ti je, emisionit ku ti je, aq më tepër edhe nga ana e publikut që gjithmonë përpiqet që ti shoh vajzat e sportit me një sy jo dhe aq pozitiv, duke patur parasysh që mund të vendosen atje vetëm si vajza tërheqëse dhe jo realisht mirë informuara dhe ndoshta edhe të talentuara për të marrë me këtë fushë. Ti duhet të jesh gjatë gjithë kohës e mirë informuar dhe nuk duhet ta lësh asnjëherë veten të flesh gjumë se e di. Pastaj diçka të shpëton. E di, po gjithsesi bie më shpejt në sy në sport. Po. Nuk di të them. Në një ambient aq maskullor, gocat bien shumë shpejt në sy. Po, në këtë sens do ta thoja. Nëse je në një ambient maskullor, po, jo vetëm në sport. Ja ti e prezanton emisionin me dy meshkuj, kështu që konkurrencë të madhe. Na falni çuna, po bora bie më shumë sy. Po vazhdoni ju, po vazhdoni, s'ka. Po vazhdoni, ti se ndonjë gjë në kap e diçka, çfarë të doni, ë? Dëgjoj më mirë Wikipedian. Po. Gjatë periudhës që ishte pjesë e botës së konkurseve të bukurisë duke prezantuar Miss Universe Albania, Murati ishte pjesë e jurist Miss Ten Albania 2016. Murati ishte gjithashtu pjesë e jurist të emisionit televiziv Shopping Night si këshilluese mode, e cila u transmetua në Vision Plus dhe Living HD. Është bashkë, Living HD, se më ka ndarë me presje. Ajo ka qenë ftuar në Sketch Show, Apartamenti 2XL, Talk Show, Rudina, Takimi pas ditës, turje, talk show, po talke ka mund dhe unë e lezoj si që më shkruet. Takimi pas ditës, turje, mes dit, in style, vizioni pas dritës, tre jatë, qa 3G duhet jetë? Ta një jam unë që do bëj. Po pra. Express Rose, live in a minute, thumë, procesi sportiv, ora sport. Njërës e kuptuam, kam qenë në përshkut emisioni, gjithë ndërë. Po, jasë, prisë e kam dhe 6 faqe. Ok, po, dhe, gjëja që unë skuptova të Wikipedia është që pse i ka vendos emisionet e darkës për para tyre të mëngjesit? Nuk e di. Nuk e di, kjo është një gjë që nuk e di. E kam seriozisht, të pëllet dhe? Ndoshta mos e ka vendosur në sens kohor, domethënë atje. Mos kam birë si ka ta qunat për shumë. Ka shkruajtur. Ndoshta. Ndoshta se di. Ja, rufja. Ne, vazhdo. Eva, të pëlqen të jesh nën kontroll apo të kontrollosh? Kujdesës. Çdo gjë mendoj unë, çdo gjë ka mas, padyshim. Unë besoj në atë që njeriu të jetë i lumtur duhet ta gjejë një të mesme të art të gjërave, kështu që shpeshherë kam qejf të kontrolloj, disa herë kam qejf të më kontrollojnë. Po ti je di vetë, je ngoceritur. Mirë keq. Mirë, okay, ishim me Eva Murati. Po ishim me Eva Murati. Kisha dhe një pyetje të fundit për para se ta mbyllim, që është jashtë Wikipedia-s. Okej, jashtë. Unë në fund, Donali doli jashtë Wikipedia-s.
Kam përshtypje, kam përshtypje se duhet jetë një pyetje që ti e ke bërë vet, apo jo? Po pra, kemi besimle ti. Këtë emision mua më duket sikur e mbaruam shumë shpejt, ja u përpoqa, ja u bëj pak qefin të them fare shkurt pyetjet që më bën, se unë mund zgjatesha shumë, po. E di, po unë e di që atë një pyetje që është jashtë Wikipedias, që kam shkruar vet. A bën foto kur shkon nevojtore? Domethënë domethënë si bën gjithkohë. Është peshku si meme si humor në internet që njeriu parë shkojnë hënë, bëri 5 foto, ndërsa një gotë shkojnë në tualet edhe bën 50 foto. Kështu që ndoshta jo në tualet, se nuk do të më pëlqente shumë, kudoj ku ka ndryshim, ndryçim të mirë. Ndryçimi është shumë i rëndësishëm për të bërë foto. Çdo gocë besoj. Do mund të bësh para se të futesh në tualet, që është ajo dhomë. Po, ajo para dhomë. Para nevojtore. Dhe ndodh që shpesh ky ndryçim është i mirë aty në nevojtore. Po pra, në nevojtore mendoj se mund të dish, ta sugjeroj. Ma sugjeron? Okej. Ta sugjeroj. Okej, ishim Eva Murati. Eva, faleminderit që ishe. Faleminderit. Faleminderit. Ne kemi pak publicitet edhe kemi sugjerim.